Kryetare e qytetit të Shkupit Danela Arsovska, sot pare gazetarëve është e prononcuar për 33 personat, të cilët u është ndërprerë kontrata e punës në higjienën komunale. Ajo tha se një vendim i tillë nga ana e higjienës komunale është marrë për shkak se shumica prej tyre as që kanë shkuar në punë dhe vetëm kanë marrë rroga. Da, Grad Skupi e privat institucia. Nuk bëhet fjalë për etnikun për shkak se atje ka persona nga të gjithë etnitë, por bëhet fjalë për persona të cilët nuk kanë ardhur dhe nuk kanë kryer obligimet e tyre dhe pjesa më e madhe as nuk janë paraqitur në punë. Nëse dikush mendon se këta persona duhet përkrahur që të mos shkojnë në punë, të mos kryejnë detyrat e tyre, të sillen në mënyrë si janë sjellur deri tani, këtë duhet ta thotë me zë. Ne mandatin tonë e kemi marrë që qytetarëve të ofrojnë shërbimet më të mira, dhe gjatë kësaj të mos ketë shpenzime jo produktive nga persona që nuk e kryejnë detyrën e vet. Ndërkaq, pas deklaratës së Danela Arsovskës, kanë reaguar 33 punëtorët e larguar nga puna. Ata deklarojnë se janë larguar nga puna për pazare politike, ndërka shmohojnë deklaratët e Arsovskës se të njëtit nuk kanë qenë të regullt në vendin e punës dhe se nuk kanë kryer detyrimet. Duam të njoftojmë opinionin e gjerë se largimi jon është bërë thjesht për pazare politike dhe jo për shkak të paregullësisë tonë në punë, e aq më pak, për shkak se jemi të panevojshëm. Rregullësia jon mund të vërtetohet lehtë nëpërmjet kamerave të sigurisë dhe në shkrimeve nëpër listat evidentuese të punëtorve. Sa i përket sistemit elektronik, qëllimisht nuk u jepen të gjithve kartelat e nevojshme, pikërisht për manipulimet e këtilla. Të gjitha vendet e punës nga largimi jon do të mbushen me militant partijak, sepse ky është qëllimi. Në reagimin e përbashkët të 33 punjonësve tashmë të larguar, më tej thua se arsyetimi për mosvazhdimin e kontratave të punës për ta është edhe më indinjues, ofendues, nënshmues dhe diskriminues, sesa vet fakti i mosvazhdimit të kontratave.